është kjo një tregus se zotë Rama pak merët ndaj jush për të qeshtje dhe se zotë Rama kontrolon të spak? Nuk ka qak merët ndaj me zotë Rama, sepse është i pa fuqishëm për këtë gjë. Nëse spaku i bën këto veprime, thjesht në presionin e Ramës, ai thjesht në farë mënyre po dëmton edhe më tej autoritetin e spakut. Se nuk ka për çfarë të hakmerë ndaj me, për arsye, sepse Ilir Meta ka qenë shembull i respektimit të ligjit në çdo detyrë shtetërore që ka patur në të gjitha kohët. Person që ka të merë nga transparenca, person që ka të merë nga hetimet, nga komisionet hetimore, që është gati të shkallmoj kushtetutën e çdo gjë, sepse i merrohet nga ballafaqimi, është vetëm Edi Rama, shikoni çfarë bën. Ilir Meta u hetua nga komisioni i zotit Manja, komisioni paligjshëm, në i parlament në 122, kartona ishë në tërë, totalisht, po, ka vajtur atje, komisioni ishë paligjshëm, mund më shkoja, se së më detyroj njëri prezident e Republikës. Unë vete, se nuk respektoj komisionin, por respektoj qytetarët, që mirë keq, kanë në të parlament, që kanë, që këshin dje, që kanë sot, e që da kenë të shkëllqyër nesër. Sepse kjo është detyrim dhe qytetarëve. Ndërsa, raporti Edi Ramës, me drejtësin, dhjetë se kushësh është ai raport që ka dhe me qytetarën, që fut atë në 84 vjeç nga Narta e ndalon pse ka bërë kotecin pa leje, edhe vetë bën hatam në të gjitha aspektet, duke vjedhur e duke bërë batërdin e duke katandisur Shqipërinë të jetë vendi më i polarizuar e më i varfër në rajon, ajsa detyrohemi të krahasohemi me Kosovën, nuk krahasohemi në asnjë vend tjetër, dhe nuk krahasohemi dot me Kosovën, në gjithë tregusit. Kalojmë në aktualitetin politik. Vetëm një pyetje shkurt për ta mbyllur këtë pjesën e drejtësisë. Zoti Berisha ka deklaruar